Крио ни фигур, абстракте, ме фие, че чуят стрингарт. Лоярти че бъю, нъж 3D чуят. Крион си тушь ни скульптур дигитали ату брънда. Kam qendrën art dhe aktivizëm në një pronë të konfiskuar nga korrupsioni. Jemi gati që të presim artistët të ndryshëm, dashamirësit. Të kesh një qendër arti në zonën e plazhit është një plus shumë i madh. Qëllimi i qendrës art dhe aktivizëm është që të gjenerojë vlerë ekonomike dhe sociale nëpërmjet artit. Në sektorin Iliria në plazhin e Durrësit, në një peizazh mjaft piktoresk, ndodhet edhe një apartament që ka një histori të ndryshme nga hapësirat e tjera të banimit përgjatë vijës bregdetare. Dikur ka patur pronar një ish krye prokuror, Adriatic Lallon. Ai u dënua me 2 vite burg nga gjykata e posaçme për korrupsion dhe krimin e organizuar në pranverë të vitit 2021. Mbas dënimit 55 të kodit penal në bashkim të dënimit të pandemit Adriatic Lalla me një dënim të vetëm prej 2 vjetë burgi. Gjuatja dënimit për pandemin Adriatic Lalla fillon nga dita e marrjes në të perë të këtij vendimi dhe të kryerë një burg të sigurisë zakonshme. Mbas dënimit 35 të kodit penal heqen e së drejtës pushtuar funksionin publik për të pandemin Adriatic Lalla për një periudhë 5 vjeçare. Por vendimi nuk u ekzekutua asnjëherë, pasi Adriatic Lalla u largua nga vendi drejt Italisë. Vendimi mori formë të prerë më 22 shtator të atij viti, duke ju konfiskuar edhe pasuritë dyshuara si të fshehura. Apartamenti rreth 70 metër katror, ju dha organizatës Durrësi Aktiv për ta vënë në përdorim në ndihmë të artistëve të rinj, të cilët nuk kanë mundësi financiare që të ushtrojnë dhe të afirmojnë artin e tyre. Apartamenti ndodhet në katin e fundit dhe është financuar nga Bashkimi Evropian nëpërmjet Partners Albanias. Prona në dispozicion është vendosur nga Agjencia e Administrimit Pasurive sekuestruara dhe konfiskuara me vendim të Komitetit Ndërinstitucional për masat kundër krimit të organizuar dhe sot inaugurohet për qytetarët e Durrësit. U inaugurua në shkurt të vitit 2024, por puna për shndrimin e kësaj hapësire banimi në qendrën Art dhe Aktivizëm ka nisur më herët. Kur erdhëm në fillim, hapësira, pra apartamenti, nuk ishte asgjë brenda, ishte pa dritare, pa dyer, pa rjet elektrik, dhe ne kemi ndërtuar çdo gjë nga fillimi me mbështetjen e fondeve. Thank you.
Ne kemi filluar projekte në shtator dhe zyrtarisht kemi hapur qëndrën në Shkurt, pasi gjithë ky proces ka qënë i nevojshëm për ne që të merim kohën tonë për të rekonstruktuar apartamentin dhe për të bërë procedurat e nevojshme, dhe risa e solëm në këtë pikë. Gjithë që shofin e me këto dhe për të gjithë e bërë në Shkurt? Jo, puna me artistët ka filluar në muajin janar dhe për këto dy muaj artistët kanë sjell krijimet e tyre që kanë pasur më përpara dhe gjithashtu kanë krijuar dhe punime të reja. Livia Kreko, specialiste komunikimi, e cila e menaxhon këtë qendër, sqaron se qendra u krijua pikërisht për të promovuar një përgjigje kolektive në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, në mbështetje të fuqizimit të komuniteteve vulnerabël në Shqipëri. Krijuam qendrën art dhe aktivizëm në një supermarje sociale në një pronë të konfiskuar nga korrupsioni, të cilën do ta kemi në menaxhim tashmë prej 5 vitesh. Qëllimi i qendrës art dhe aktivizëm është që të gjenerojë vlerë ekonomike dhe sociale nëpërmjet artit. Ne duam që të mbështesim artistët e rinj të papërfaqësuar dhe të rinj të grupeve vulnerabël, të cilët kanë vullnetin dhe pasionin e tyre për të krijuar, por që nuk kanë gjetur hapësirën e duhur për të shprehur krijimet e tyre dhe vullnetin për art. Livia sqaron se janë 10 të rinj që tashmë vinë disa herë në javë dhe punojnë në këtë qendër. Këta artistë do të kenë mundësinë e promovimit të artit nëpërmjet çelës së ekspozitave, pikërisht nga kjo qendër, e cila ka ndërmend që gjatë sezonit veror të hapë dy të tilla në zonën e plazhit, duke shfrytzuar edhe sezonin turistik. Kështu që ne do të mbështesim 20 të rinj artist përgjatë këtij viti dhe do të organizojmë dy ekspozita përgjatë sezonit turistik veror që të promovojmë këta të rinj dhe të japim një mundësi shprehjeje, por pse jo të gjenerojnë edhe të ardhura ekonomike për vete dhe për qendrën, pasi është një supermarje sociale dhe duhet që vazhdimisht të mbajë veten e saj dhe të gjenerojë. Pra juve siguroni artistëve vend dhe lëndën e parë që ta punojnë. Po, këtu artistët kanë hapësirën për të frymëzuar, por kanë dhe materialet e domosdoshme. Ne kemi hapur një thirrje publike për të rekrutuar artistët dhe kemi pasur aplikime. Ndër këto aplikime kemi zgjedhur 10-ën e parë, grupin e parë me të cilën mentori ynë do të nisë tashmë programin e mentorimit. Ndërkohë, dy artistë rinj tregojnë se ndjehen mirë në punën e tyre, dhe se kjo qendër i ka krijuar mundësi që të punojnë, por të kenë edhe drejtues në projektet e tyre, që ata i quajnë mentor. Krijoj një figurë abstrakte me fije që quhet string art. Lënda parë është druri ose dhërasa që do ngulen gozhdat, ose më saktë unë përdor edhe riciklime që mund të marr shumë gjëra të ndryshme. Lënda dytë është gozhdat që do ngulen edhe fija. Edhe pasioni im për ta bërë këtë. Ti vetëm këtu operon në këtë gjini? Bëj string art, është quilling, është origami. Okay. Po bën të shikë një figurë abstrakte që ç'a simbolizon sipas teje, që sot shoh një rreth edhe disa fije të rrethuara me ngjyra të ndryshme. Ti duhet të jetë punë mundimshme besojmë për të arritur deri këtu. Po është një punë që ka lidhje edhe është dhe gjë matematikore që duhet bësh ta shifra ose numërime 2 plus 2 1 plus 1 që dalin dhe një lloj gjë abstrakte, po është thjesht domethënë më shumë tek njerëzit e ngjyrat që janë, e kupton, mund të fusësh ngjyrën që karakterizon njerin. Kjo simbolizon thjesht, po ta shohësh nga larg, është një lule ose një në formë florale, po. Ku quhet të mbaruar kjo? Do shumë punë? Thjesht është pak a shumë e mbaruar, thjesht do japim dorën e fundit edhe. Na lëmi shikë këtu se më intrigon ky portret i Ismail Qemalit. Sa kohë të është dashur me bërë këtë, sepse kjo që e ka bardhë zi
Po, është... Ti e ke vizatu njërët, apo e ke kompozu vetëm me fije? Jo, është thjesht do merë dhe rasa, do venë goshtët, edhe me goshtët do venë, zdo goshtë do vetë numri përcaktuar, që janë gjisej 236 goshtë. Ti këte e projekton me mëndit? Jo, është diçka që do ta programoj me kompjuter njërë, e programoj me kompjuter, edhe kompjuter të nëzirë shifrat, edhe unë duhen heci si mas shifrat që nëzirë kompjuter, upton? Kjo është gjitha e bardhë, thjesht që kanë nxjerrë gjithë fija figurën. Gjithë fija, do të thënë nuk është pjesë vizatimi. Do të thënë për pjesët e hapura ka fije më pak. Sa kohë dashme e bote? Nga projektimi, nga ideja deri kur e ke zbatuar, deri në fund që e ke. Deri në fund, po është e gjitha, do të thënë është, do të thënë na kanë bërë diçka të shpejtë, do të thënë ka dash diku te 6 motor. Punë. Shpejt, e kam bërë diçka shpejt sepse më është dashur ta bëj shpejt për pjesën e do ta promovonin për diçka për qendrën edhe më duhet ta bëja shpejt. Sa punë të tilla ke bërë deri tash? Përveç tyre që i shoku. Fatikisht unë kam bërë shumë lloj teknika, kështu që gjithsej nuk është se më me sa punë, po edhe më shumë më kam pasur këtë gjë si frymëzim ose si gjë që unë shprem nga këto gjëra dhe unë. Ku i ke ekspozuar për verse këtu apo? Jo, në asnjë vend. Kjo është e parë që të është dhënë që më është dhënë. Kjo është e parë që është më është dhënë që të ekspozohem, sepse kam pasur më shumë për pjesë shprehuri artin që kam bërë. Dhe artin klasik piktore që merë tavolcen ose kavaletën dhe pikturon, vizaton me teknika ndryshme, bojvaj, akvarele, laps, e tjere tjere dhe këtu shoj gjëra të reja. Më fol pak për artë të tënë si që ka pak specifik. Më spjegdo, si funksionon ky lloj arti? Lloj arti që bëj unë është 3D quhet, dhe është si zhanër i ri në krahasim me të tjerat, sidomos në Shqipëri është zhanër i ri që është futur. Bëhet në kompjuter, edhe ideja e 3D-s është që ti krijon si thosh një skulptur digjitale aty brenda dhe punon pastaj vendos drita, vendos materiale, vendos efekte ndryshme, po si princip mund ta krahasoj vetëm me skulpturën. Po po. Edhe ju vlen kjo qendër juve për të ushtruar. Po po, është domethënë në histori me fjalë dhe jeni në rrugën e afirmimit, pra për promovim dhe stadin e ri. Sa ju vlen kjo qendër? Është vlerë e shtuar, është vlerë e shtuar e lagje, sidomos se themi drejtën është pak mbrapa me Durrësin, kështu që të kesh një qendër arti në zonën e plazhit është një plus shumë i madh dhe mua që jetoj këtu më ndihmon shumë dhe është një hapësirë e re për mua që të punoj dhe të inspirohem dhe të krijoj sa më tepër, kështu që më jam ndjerë shumë mirë domethënë kur kam marrë vesh që ka qenë në zonën e plazhit. Në 60 vjet. Unë vi pothuajse për ditë vi. Vi shumë shpesh domethënë edhe përderisa kam dhe shumë thjesht për të ardhur. Ka shërby? Po po, domethënë ndihem shumë mirë këtu, ndihmojnë dhe Claudio, Olivia dhe Helena për ditën e për ekspozitën e Verës. Po po, kam nisur më ka dhënë sa këshilla mentori për të krijuar punime të reja dhe do mbajmë një tematik për ekspozitën. Nuk e di a do ta mbajmë sekret apo jo, po që kemi nisur me punimet. Pra këtu vin 10 artistë që punojnë. Po, aktualisht programi ka filluar, kjo është ndarë në dy grupe, grupi artistëve të cilët kanë një eksperiencë dhe janë shumë të aftë dhe artistë të tjerë që duan që të përvetësojnë më tepër akoma teknikat e tyre. Pra kemi dy lloj mentorimesh. Kjo për një qëllim të vetëm që nëpërmjet unit të tyre ata të arrijnë të krijojnë produkte dhe të promovohen në dy ekspozitat. Thank you.
Deri tani kemi pasur një zhvillim të mirë po themi, sepse kemi arritur që të shesim një krijim të parë, që është me string art. Dhe ka qenë një mace. Pra, shikimi i maces u vlerësua nga një vajzë, pasi e dim që macja heq ato energjitë negative në shtëpi, kështu që ajo erdhi këtu tek qendra dhe e pa. Claudio Hyseni, drejtues projekti, sqaron se qendra qëndron çdo ditë e hapur, nga ora 9:30 deri në orën 17:00. Jemi gati që të presim artistët të ndryshëm, dashamirësit, presim mentorët të ndryshëm dhe artistët ndryshëm të qytetit. Drejtuesi artistik mund të vinë edhe artistë të tjerë që japin mënyrat të ndryshme të ose teknikat të ndryshme të artit, shohin punimet, japin mendimet e tyre. Por që presin dhe personat të tjerë, pra dashamirës, personat që kanë parë në rrjetet sociale, në televizion, në lajme, presin dhe të huaj, kanare shumë të huaj, ju është dukur si një zyrë ose një hapësirë e re për qytetin e Durrësit, dhe na kanë përgëzuar për punën që kemi bërë, ose për hapësirën që është hapur. Pra ju punoni nga ora 9:30 dhe në orën 5-6 pas dhjetë? Po, dhe në 5-6, po ka raste që shkon edhe në orën 7-8-9, sepse vinë dashamirës dhe dije që kalohet edhe një kohë me për punën që kemi bërë ose për hapësirën që është hapur. Ai thotë se ju krijojnë artistëve kushte që të punojnë, të pushojnë, por edhe të pinë ndonjë kafe apo çaj, që ua mundson qendra. Ne mundohemi që të jetë funksion për gjithë personat, pra një person që vjen këtu ka do të pinë një çaj, një kafe, një gotë ujë, pse jo të organizojmë dhe hapësirë për të ngrënë. Pra një person mund të shfrytëzojë edhe kuzhinën. Po, pra krijohet gjithçka e mundshme që të jetë edhe hapësirë për të qëndruar, por edhe për të gatuar. Një tjetër mundësi e jona e mirë është që apartamenti ndodhet dhe buzë detit, pra në vijit parë të breg detit, dhe ne çdo ditë majepsemi nga pamja që ofron deti, qoftë kur është në qetësinë e tij, qoftë kur është i turbullt apo në stuhinë e erës. Artistët preferojnë që të vinë këtu gjatë kohëve të ndryshme të ditës, më tepër gjatë perëndimit të diellit, po themi, për ta shijuar këtë pamje. Sigurisht që dhe me investimin e ri që është bërë në shëtitoren e plazhit, ne do të kemi mundësi që dy ekspozitat me shpresë të zhvillojmë në ambient të hapur, në shëtitoren e plazhit, për të tërhequr turistët që do të vinë gjatë sezonit veror, dhe është një potencial zhvillimi dhe promovimi për qendrën, duke marrë parasysh dhe bizneset e shumta që ndodhen në këtë zonë, dhe ne do t'i afrohemi dhe bizneseve për të marrë nevojat e tyre dhe pse jo të realizojmë një produkt original për t'i afruar hoteleve apo bareve në zonën e plazhit, dhe do jetë një investim i mirë nga ana e tyre që nëse duan të investojnë në art, ta bëjnë pse jo tek artistët tanë, dhe po kështu japin dhe një vlerë të shtuar qendrës.